I njohur në mesjes si qyteti i Drivastit, sot fshati Drish në bashkinë Shkodër po përbahet me problematikën e emigracionit. Shumë familje janë larguar nga kjo zonë në vitet e fundit duke boshatisur këtë fshat dhe duke lënë jashtë përdorimit tokat bujqësore. Ato pak banorë që janë në këtë fshat thonë se kanë mbetur vetëm pleq, ndërsa të tjerë largohen për një jetë më të mirë pasi mungojnë investimet. Fshati Drish kanë shkuar begi shumë atje jashtë shtetit, në Angli, në Gjermani, Belgjik. Edhe kam djalin në Gjermani, kam tjetrin djalin, djali po në Gjermani. E kështu të tonë janë kanë ikë, se më hanë i pjesë e madhe. Nuk kanë punë të, për ta ikun njerëzit, për me pas i jetë matë mirë. Bile bile janë njerëzit, si kanon edhe shpijet vetëm edhe ka njerëzit janë plesë, dy plesët e në shpi, ata janë vetëm. Po jam plakë, se më hanë, kam kalu të dheta, jam pension, me gruja atë. Shku si, imigracioni, a bon masë, të ikë, pe pa punësit të, pe pa jetesë, s'ka jetesë kur nuk ka punësi, e duhet me punua. Të edhe që këto i lonë, të ka djerë, edhe. Edhe shumë, anë i ka ndrinë, shtë i nëllë, i ka lonë djerë. Emigracioni s'ka si mos tjetë. Në largimi është sepse humë besimin se duhet zgjatën rrugët e fshatit, posu zgjatën rrugët, posu rrugullu rruga, posu bo infrastruktura rrugore, s'kanë si të rinë njerëzit këtu. Kam djalin sot, 24 vjeç, thotë du mu largu. Pse? Pse? Sepse nuk i ka kushtet me dalët e fshatit, ati janë braktisë fshatrat, s'ka shkolla si duhet, s'ka rrugë, s'ka investime, kjo është. Fshati Drisht ndodhet vetëm pak kilometra larg qytetit të Shkodrës, por kushtet ekonomike detyrojnë shumë familje të largohen.